Ești gjerman të trash, gjerman të trash, halapët vazhdojnë, si me thonë, jo veç mu, po komplet ekipën, me na përcjel si serial që e kena punu, pa vërsi që kena bo dhe pun tjera ma sanej. Nështë ta gjerman të trash është pej serialeve më të shkurta që na i kemi bo, e shumë Adil Naseri, Rafuna, që ka punu seriale gjatë, prap e kthejnë të Gania, prap e kthejnë të gjerman, përshka këse besoj ka qenë, edhe vazhdo me qenë pak ma i veçant, si serial se sa gjitha pun tjera që i kemi bo dhe na, ose që i më bo në përgjithsin Kosovë. Dil, ku shtrem këne, se ta në zona... Ka me dojme? Ha, po, se. Njërësht këne, ta në zona pjesën përgjithsinët gatimet. Shtu që... Po besoj që njerëzve ju ka metë, si me thonë, në kohë kjo pun, e qka është të qudeqme është që i kam bjetu kohës, unë isho dhe fmitë. Dve gjertashë, më thujë dhe gjerman të trashë. E realisht, kure logariti me moshë, ata s'kanë qenë t'lindur kur kemi fillu, po duke t'ashtë dhe kjo YouTube e këto gjanat, po mujnë me pa. I nishojnë, i klikojnë. E dhe kanë kanë qenë, po mirë, se me thonë, ekipi është i jashtë zakonë shumë atë, përshkak se jemi si një familje e mirë, e mishve të vjetër, që jemi rritë dhe jemi zhvillu bashkë, e dhe realisht lezeti maj madhë të gjerman të është prapaskena. Se me thonë aty edhe para shfaqës, në zakonisht aktorët pritoj me shku, Pistanoli, për kështu. Pritoj me shku shumë heret në teatr, për në aty shkujmë dy orë ma heret, se ndodhë që thojnë ka jo ana e kufinit galat. Po, ama ju jeni taman, shukët mirë dhe t'jeni të përdeç, përse cilë e ketë jeni... Po, une me Naserin kemi qenë në shkollë, me Adriani, mas ne jemi taku para Gjermanve kemi qenë shkollë bashkë, po mas ne jemi shësnu. Njëjtë me Dirakun, njëjtë me Fisin, njëjtë me Ardi, du më thonë, jemi një familje të shmendun, e cila ko mas ko e mdhjele tash, që shtu edhe nga ka marrë malu, besa nështë të të me mëndu me po të pak të në teatr pjesën e tretë, ma shpejt. Kishë me qenë shumë shumë bukër, me si do mas mas kritë kohës pandemis, ku ka mungu shumë shumë jeta kulturore, kishë me qenë një knasit. Po të shumë, tash në ndërkohë kemi pas, si me thonë, jo kretë, po një pjesë... Në përfundje, pati punë se doan vetëm një këtu edhe në fund. Një pjesë e stafit, kemi pas këtë... Një pjesë e Gjermanve tash e kemi pas një komedi, Inspektor Limin, që në ka jetë bukur marë, bukur mirë, edhe jemi knasht të punu, po thomë gjithmonë është knasi qofë me komplet, qofë me një pjesë të ekipës me umdil. Tu po takonë, takonë. Si me thonë, ose të pak të ndëgjohemi, halja kemi një grupë, dika në Vajbër më duket, tre Gjermanë të trash, të që ko maskohet, dikush e bënë bërlog atë të shkrujnë diska. O, jo, lezet është me pas, në princip është lezet me pas miqtë mirë, e sidomos me pas një mishtë mirë dhe një ekip të mirë si Gjerman dhe Trash, ku gjithmon është knaci me... Po, prik përvoj e stondet, përshirë dhe këtë përvoj të tre Gjermanve Trash, a e dëshpon që projektet matë mira janë kur me dëvërtet ki mitësi me ekipin? Projektet matë mira për mu, gjithmon, ose punë matë mira që buhen, gjithmon është kur buhen me dashni. Si me thonë, momenti kur mungon dashnia për një punë, unë zbesoj, se me thonë, ka mundësi edhe njerë dhe pa dashnime që jenë, se me thonë, teknik, zanat lije dhe kry një punë. Po, jonë këtë profesionin tonë dhe jonë në, që me thonë, në eksperiencen ti me të punës dheri, shumë e rëndësi me pas dashni për punën që e bënë.